Shikues të Tribuna Channel, mirë mbrëma, faleminderit që jeni edhe sonte në politikë. Takohemi edhe sonte për të biseduar për zhvillimet e fundit politike dhe zhvillimet brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës. Flasim edhe sonte për LDK-n, për qëndrimin e saj takon qeverisë, dialogut, propozimet të presidentit, saj takon një mocionit mundshëm votbesimi ndaj kësaj qeverie. Kemi pa që ka një ngërç numrash në Kuvendin e Republikës Kosovës, si nga ana e pozitës që nuk po arrin dot bënurat e mjaftueshëm jo rol për të mbajtur seancat e rregulla plenare, por aq më tepër edhe për të kaluar një sër marrëveshjesh, një sër propozimesh në fakt që po vinë nga qeveria, saj takon herës fundit delegacionit pra qeveritar drejtuar nga zoti Limaj, që dështoi të futen në rendite, pastaj edhe një platformë situar qeverisë për dialogun. E kemi pa edhe opozitën tek dështoi, po ashtu se rezultati mungesës numrave në propozim një projekt rezolute tjetër që doja pamundësonte presidenti negocionte me palën serbe, saj takon statusit e shkëmbimit territoreve, korrigjimit kufive etj. Çka realisht po ndodh në LDK, kam pas brëm studio zotin Lutfi Aziri, njëri nga nënkretarët e kësaj partie, i cili ndër të tjera ka shpallë edhe kandidaturën për të parën e LDK-s këtu, kur LDK do të propozojë, do të fillojë mbledhjen e shkrimeve për mocionin e votbesimit kësaj qeverie. Janë disa prej çështjeve që ne do t'i trajtojmë gjatë këtyre minutave në vim me një tjetër eksponent lart të LDK-s, ish kryetarin e komunës së Ferizajt, kryetarin e degës së LDK-s atje, antarin e kryesisë, zotin Muharrem Sfarça. Zoti Sfarça, faleminderit që jeni në politikë Tribuna Channel sonte. Faleminderit për ftesën. Po vini me ngut nga qyteti Ferizajt, jeni bë se është ka kalu goxha në spektrin publik, kështu është bë goxha e madhe kjo puna e këtij ministrit të ri të MPB-s, u bët edhe me një ministër nga Ferizaj. Natyrisht nuk jeni pa përfaqësi në këtë qeveri. Sado që s'jeni në pushtet si Lidhja Demokratike e Kosovës, po flas si qytet. Realisht unë Kosovën e shikoj si tërësi dhe jo si zona të ndara, pavarësisht asaj që Ferizaj nuk ka pas gjerë tani ndonjë ministër, e vërteta është që ka pas nivele edhe më të larta të përfaqësimit, edhe zëvendës kryeministër, madje për një kohë të shkurtër edhe vetë kryeministrin, siç ka qenë zoti Adem Saliaj, por përfaqësime tjera në nivel të partive tjera kanë qenë deri në zëvendës ministra. Por kësaj radhe është emëruar një ministër, më vjen mirë që është emëruar, pavarësisht dhe e uroj edhe në këtë mënyrë. Unë nuk e di se sa mund të zgjas ushtrimi i funksionit të ministrit në kohën kur ky koalicion që po qeveris Kosovën po emëron ministra afatshkurtër, sezonal, me korrespondencë, javor, dhe jo shumë me arsyetime para publikut edhe po i shkarkon. Unë nuk e di se sa do të arrijë ai ta ushtroj funksionin e tij brenda kompetencave që ka, por megjithatë mendoj që është një gjest i mirë, edhe do të ishte anakronike në gjithë këtë përfaqësim kaq të madh një administrate të madhe politike brenda qeverisë të Kosovës që mos të kishte madje edhe një senzacion të tillë. Megjithatë, unë mendoj që ne kemi qenë gjatë zgjedhjeve nacionale bashkë me AKR-n dhe kemi krijuar aq njohje sa për të njohur njëri tjetrin, dhe kjo që ka insistuar një deputet për shembull i AKR-s, unë nuk mendoj që ka që ka vetëm forcën politike kështu të AKR-s, sepse ne kemi qenë koalicion dhe sigurisht që edhe shumë vota ka marrë kështu nga Lidhja Demokratike. Tash rrethonat janë zhvilluar në këtë favor. Unë shpresoj që në të ardhmen do të ketë gjithmonë përfaqësime në gjitha nivelet, edhe nuk e shikoj këto as si diçka të jashtëzakonshme, as që do të dhënë ndonjë rëndësi, ndonjë pompozitet madh, se tek e fundit tash edhe ata polic që kanë konkurruar se ka mundësi mi ndihmu në kuj, është nga konkursi. Mirë, e thash sa për të relaksuar këtë hyrje të bisedës zoti Sfarça, ju referuat tërthorazi në këtë pjesë të parë edhe zhvillimeve brenda qeverisë, emërimeve, shkarkimeve, ndrrimeve, madje quajtet edhe emërime me korrespondencë në hierarkinë e lartë pozicioneve të shtetit. Shohim një lidhje demokratike më aktive
sa i takon kërkesës që është normale për çdo opozitë për zgjedhje dhe për të rrëzu këtë qeveri. Kemi pas deklarim të mbrëmshëm një prej deputetëve të LDK-s që thotë që mund të jetë java ardhshme dita kur LDK do dorëzoj të fillojë grumbullimin, do dorëzoj mocionin e votbesimit ndaj qeverisë. Keni pas edhe një mbledhje të kryesisë së LDK-s ku janë marrë disa vendime, një pjesë e cilave është komunikuar për publikun, cili do të jetë reagimi i LDK-s në ditët në vijim, sa i takon këtyre zhvillimeve të zgjedhjeve dhe të rrëzimit të qeverisë natyrisht. Lidhja demokratike brenda besimit vetë dhe përgjegjësisë qytetare që ka dhe strukturave të veta të organizuara me vëmendje ka përcjell të gjitha zhvillimet edhe në kuvendin e Republikës së Kosovës, po edhe brenda qeverisë dhe duke qenë një opozitë konstruktive, gjithmonë aty ku ka qenë e nevojshme për shtetin, ka qenë në vazhdën e votimeve të ligjeve me rëndësi shtetërore, mirë po në elementet tjera ku preket sovraniteti i Republikës së Kosovës dhe ku flitet për korrigjime që eventualisht mund të sjellin edhe vetë korrigjimin e vendimit të pavarësisë së Kosovës, ku diskutohet për mungesë të legitimitetit të mjaftueshëm, kështu ta quaj ashtu, gjithmonë Lidhja Demokratike konform kësaj përgjegjësie i ka pas rezervat e veta dhe është pozicionuar në atë mënyrë që paraprakisht secili të ushtrojë funksionet e veta brenda Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe brenda ligjeve të Kosovës. Në këtë rast ne kemi konsideruar që presidenti i Kosovës nuk ka pas legitimitet që të flasë për korrigjim kufesh apo shkëmbim dhe sigurisht që në asnjë mënyrë ne nuk do ta përkrahim një gjë të tillë përderisa ai nuk e merr legitimitetin nga kuvendi për të udhëheqë këto negociata. Po ashtu edhe rezoluta tjera që nuk janë aprovuar për shkak të një pak pozicioni që ekziston mes pozitës dhe opozitës, sepse as pozita nuk funksionon me shumicë, sa që është anakronike për shtetet e zhvilluara ku është e zhvilluar edhe demokracia, por edhe ne për fatkeq nuk kemi arritur që të mbledhim votat e mjaftueshme për ta rrëzuar këtë qeveri, qoftë edhe përmes mocionit të votbesimit, por ne jemi të sigurt që përfaqësues të Lidhjes Demokratike dhe të grupit parlamentar brenda ditëve të ardhshme do të merren seriozisht me çështjen e votbesimit edhe sigurisht që në kuadër të kësaj krahas edhe të hartimit të platformave edhe qeverisë edhe për bisedime do të ofrojnë alternativën qytetare për të ardhmen e Kosovës edhe për të ardhmen e zgjidhjes së problemeve edhe të shenzimit të kufirit me Republikën e Serbisë. Megjithatë, zoti Sfarça, shohim një lidhje demokratike të ndryshme, një lidhje demokratike tjetër, sa i takon temave të mëdha të kaluara në LDK-ja ka qenë pjesë, si thua, pashkëqeshme zhvillimeve madhore sa i takon procesit statusit, procesit dialogut me Serbinë dhe marrëveshjeve që kemi bërë si Republikë e Kosovës me atë të Serbisë. Sot shohim një lidhje demokratike e cila kërkon fillimisht një rilegjitimim ose një legjitimim të ri qytetar përmes zgjedhjeve, pastaj s'po ky ka qenë qëndrimi i LDK-s, pastaj një ekip të ri të unitetit dhe natyrisht bisedime pastaj me Serbinë. Shohim një tërheqje të LDK-s, kemi pa një LDK që i ka dhënë votën në demarkacionit, sado që njëjti ka lej në kuadër të mandatit të qeverisës. Si temë e madhe dhe e rëndësishme për liberalizim të vizave ta zënë. Lidhja Demokratike nuk është në atë kuptimin e re, po është një vazhdimsi e veprimtarisë së saj politike e ndërtuar mbi bazën e dialogut me të gjithë, edhe të brendshëm edhe të jashtëm, edhe me partnerë ndërkombëtar. Kjo është edhe arsye që Lidhja Demokratike i ka njoftuar të gjitha partitë si motra të partive popullore evropiane që qeverisin sot në shumicën e vendeve të Evropës për zhvillimet aktuale dhe absolut nuk është kundër bisedimeve, por me këtë legitimitet të munguar ose të pamjaftueshëm nuk ka asnjë arsye që të bëhet një nguti e tillë që të vendosen probleme të kësaj natyre që janë tepër të mëdha dhe tepër të rëndësishme për të ardhmen tonë të përbashkët,
në kohën kur edhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian që kanë qenë udhëheqës të bisedimeve dhe organizatorët të këtyre bisedimeve janë në përfundim të mandatit të tyre. Ne nuk e konsiderojmë që duhet ndonjë ngutije jashtëzakonshme, ne kërkojmë as më shumë e as më pak për pas njohje reciproke, sepse premtimet për një vend në Kombet e Bashkuara për Kosovën nuk janë të barabarta me njohjen reciproke. Ne në momentin e njohjes nga Serbia e fitojmë vetë vendin e përfaqësimit në Kombet e Bashkuara dhe nuk besoj që do të ketë kushtëzime të tilla dhe pozicionimi i Lidhjes Demokratike karshi këtyre zhvillimeve është realizuar me unitet të plot brenda Lidhjes Demokratike dhe sigurisht që në zhvillimin e demokracisë do të respektuar edhe fuqia e opozitës, sepse asnjë proces në Kosovë nuk mund të realizohet dhe as nuk mund të mendohet pa pjesëmarrjen e Lidhjes Demokratike. Lidhja Demokratike do të marrë pjesë në këto procese, madje do t'i udhëheqë vetëm pas zgjedhjeve të cilat do të legjitimojnë përfaqësimin për çështje madhore. Po çka e bën të sigurt Lidhjen Demokratike të Kosovës, zoti Sfarça, që nuk do të braktiset nga opozita ardhshme, që tazë mund të jetë Partia Demokratike ose mund të jetë OK-ja ose Nisma, siç po bën sot LDK-ja me këto parti në pushtet? Realisht sepse po flasim për ndarje sa i takon temave të mëdha që janë ndarje kryesisht i kemi pa të prodhuara nga njëmëri notësh që individ kanë në raport me individ, zoti Sfarça. Çka nëse ju bojkoton opozita ardhshme juve, si drejtues qeverisë ose drejtues dialogu? Kjo besoj që nuk është çështje e natësh. Nëse shikohet nga ky kënd, ne kërkojmë vetëm legjitimim të shumicës në parlament, dhe legjitimimi i shumicës nënkupton të drejtën e udhëheqjes së këtyre bisedimeve. Nëse dikush mendon që nuk është Lidhja Demokratike, ne mund ta shohim këtë pas zgjedhjeve. Ne absolut nuk jemi të motivuar as nga rezultati i sondazheve kredibile ndërkombëtare dhe vendore që tashmë janë të njohura për opinionin e caktuar politik në Kosovë, por jemi të sigurt që Lidhja Demokratike do të përkrahet nga besimi i fuqishëm qytetar që do të legjitimohet me votë, si e vetmja shpresë për ndryshime në të ardhmen, edhe jam shumë i sigurt që këtij ndryshimi do t'i bashkohen edhe të tjerë, qoftë nga opozita, qoftë ndonjëra nga partitë në pushtet, sepse më në fund Kosova pas gjithë këtyre viteve të ndërtimit një shtetit bresht do të kalojë në një koncept tjetër qeverisës, në një model tjetër qeverisës, i cili do të arrit shpresën për zhvillim ekonomik në këtë vend dhe për rritjen e mirëqenies ekonomike dhe sociale, si edhe për thithjen e investitorëve dhe investimeve nga shtetet e fuqishme perëndimore, në mënyrë që tregu i Kosovës të jetë i mjaftueshëm edhe për absorbimin e fuqisë punëtore, po edhe për absorbimin e plotësimit nevojave tjera që janë të garantuara nga një shtet. Për këtë pjesën e qeverisjes do të flasim pak më vonë, zoti Sfarça, ndalemi edhe pak tek dialogu, po i referohen idesë së rilegjitimimit të përcaktimit të asaj shumicës në kuvend, e cila jo domosdoshmërisht do të përcaktoj presidentin e ri, i cili dim që tashmë është mes mandatit, një mandati që e mori edhe si rezultat i votës ndaj LDK-s, cilën ai para do ditë e falenderoj publikisht për votën masovike që i kishte dhënë LDK-ja në atë kohë, dhe i cili gjatë gjithë verës në fakt ka provokuar opinionin publik me një ide që quhen ai të korrigjimit kufive mes dy vendeve, që do të jetë kulmimi i një marrëveshje të paqes mes dy vendeve, që është marrja disa fshatrave komunave me shumicë shqiptare në Serbi, në luginën e Preshevës, si thot ai, ndërkohë ka derivuar edhe ideja që mund të bëhet me shkëmbim territori me disa komuna me shumicë serbe në veri. Unë besoj që kthimi gjithmonë mbrapa nuk na jep mundësi që të shohim përpara, për shkak se ne thamë edhe më herët që Lidhja Demokratike në përvojat e saj gjithmonë në emër të
aprovimit të vendimeve që kanë qenë në harmoni me interesin e shtetit, shpesh herë ka rreziku kështu dobësimin e brendshëm të partisë, dhe tashmë me asnjë kusht nuk jemi të interesuar që për interesa të ashtu quajtura të shtetit që dikush mund t'i fut në dorë tash që ne të dobësohemi politikisht, dhe jemi poshtë shumë të sigurt që nuk ka nevojë që ky shtet merret vetëm me presidentin, sepse shpesh herë presidenti me ato konferencat e përditshme për shtëp që mbante u shndrru kështu në një gazetar profesional propagandistik për vetveten, pa prodhuar diçka të re, ndërkaq që nëse ndodh ajo që t'i bashkohet diçka Kosovës, s'ka asnjë naiv në këtë botë që nuk e pranon, mirë po nuk mund të korrigjohet diçka që nuk ka ndodhur. Ne mund të korrigjojmë vetëm një gjendje faktike që ekziston, ndërkaq derisa ne nuk kemi pranim të kufijve ekzistues administrativ që kanë qenë edhe në planin e ahtisarit dhe që janë të vizatuar edhe në flamurin e Kosovës, nuk dim se çfarë do të korrigjojmë. Megjithatë, Kosova ka një problem të hapur me Serbinë, zoti Sfarça. Kisha mbrëm në studio zoti Azirin, i cili tha që ne kemi probleme me Serbinë, cilat duhet me i zgjidh, dhe cilat natyrisht do të kërkojnë edhe kompromise që mund të jenë dhëmshme në këtë rast për Kosovën. Dhe po flasim për mbylljen e një cikli me një armik gjatë vjetër, me cilin në fakt nuk e kemi demarkuar ende lidhjen e kufirit dhe me cilin bashkia ndërkombëtare bën presion që të mbyllim një marrëveshje. Në rrethonat kur do të vijë në tyre si propozim i dy vendeve, cili do të ishte qëndrimi i LDK-s dhe a ka pas brenda LDK-s debat mbi këtë çështje zoti Sfarça? Ka pas brenda LDK-s debat të tillë dhe qëndrimet janë unike, pa asnjë dallim kështu i cili do të reflektonte në mungesë të unitetit lidhjes demokratike, dhe qëndrimet e lidhjes demokratike për këtë çështje janë të njohura. Fakti që kemi një problem të hapur me Serbinë nuk na jep të drejtë që të flasim për korrigjime, shkëmbime territorësh e tjera pa pas legitimitet kushtetues ose legitimitet nga Kuvendi i Republikës së Kosovës. Këtu qëndron problemi dhe ne mendojmë që vetëm legjitimimi i ri mund të jep pas zgjedhjeve të reja, mund të hap rrugë dhe shtigje për biseda të pranueshme për opinionin edhe publik. Po megjithatë i njëjti president do mbetet zoti Sfarça, domethënë prapë zoti thotë që do të jetë në kuadër të mandatit të tij. Po e zë mund bëhen zgjedhje këtë ose në vitin tjetër, LDK-ja mund vije si parti e parë, do të mandatoj kryeministrin, do të bëjë qeverinë me një partner të koalicionit ose vetëm, por presidenti do të mbetet aty sepse ai ka një mandat plot kushtetues, është momentalisht mesin e mandatit të tij. Domethënë po flasim për një president, fuqia e tij politike, për fuqinë e cilit realisht ne mund pajtohemi sepse kemi pasur që ka determinuar në fakt gjithë agjendën e kësaj vere sa i takon debatit mbi kufit, zoti Sfarça. Që është bë debat, po ne kemi një kushtetut parlamentar dhe nuk kemi kushtetut presidenciale. Mirë po, për fillimin e bisedimeve me Serbinë, unë më shumë e shoh si fajt të kryeministrit i cili publikisht deklaron që unë nuk kam kohë ose nuk jam i aftë që të merrem me këtë çështje, edhe natyrisht shfrytëzohet ajo mungesë kështu e vakumit për shembull që krijohet edhe e merr përsipër kokën në vete për shembull presidenti që të udhëheq këto bisedime, të cilat sipas rolit të tij që jep Kushtetuta e Republikës së Kosovës nuk ka kompetenca ekzekutive, dhe besoj që në këtë gjendje çfarë jemi, çfarë do marrëveshje që mund të nënshkruhet me Serbinë nuk mund të ratifikohet në Kuvend. Edhe jam shumë i sigurt që si ka numra për ratifikimin. Një njeri që i ka udhëheq për shembull që ka qenë bisedime edhe trambujesë dhe ka lexuar deklaratën kushtetuese e tjera, nuk besoj që mund të shkoj më larg se sa për shembull që ti njeh paku këto çështje, dhe besoj që tashmë është bërë njohur kështu edhe nga partnerët e jashtëm, sepse tek e fundit Kosova nuk është vetëm produkti gjithë neve, po është edhe
një projekt ndërkombëtar dhe besoj që tashmë gjitha trokitjet që kanë ndodhur në tërheqjen e vërejtjes për këto çështje, cilat janë të një ndjeshmërie tepër qartë, tregojnë për këto që unë po flas. Për hir të së vërtetë, zoti Sfarça, kemi pas një heshtje amerikane në fakt, përfaqësisë amerikane, ta zëm po të flitej për kufit një vit më herët, do të kishte ndoshta edhe një mbledhje urgjente, një thirrje mbledhjes urgjente të Këshillit të Sigurimit. Shohem një heshtje amerikane, kemi pa një heshtje evropiane, përjashtimisht një reagimi të fuqishëm të zonjës Merkel, e cila pas vizitës që i bëri Maqedonisë në kodër të fushatës për referendumin atje, vetë se deklaroi që mbështet qëndrimet e palëve, mbështet marrëveshjet dhe çdo marrëveshje që mund vije si rezultat i dialogut mirëfillt mes Prishtinës e Beogradit dhe shteteve në rajon, do të qëndrojë, domethënë kishim edhe një zbutje të qëndrimit gjerman. Shihet që është punuar mbi këtë idenë presidentit zoti Sfarça, megjithatë shohim një rezistencë brendshme politike që natyrisht është një determinant e rëndësishme e zhvillimit të procesit tutje. Unë besoj që Kosova nuk do të shikuar as si zonë të interesave gjermane e amerikane të ndara, kështu si interesa, unë mendoj që janë çështje tona dhe nuk mund tash të jemi indiferent edhe nga përpjekjet e ndikimeve tjera, por përfundimisht dialogu është zgjidhja vetme. Mirë, po ne po flasim vetëm për legjitimimin e këtij dialogu përmes ligjeve që i parasheh Kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe ligjet tona në fuqi, që tek e fundit duhet të ardhë në ratifikim në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Edhe besoj që vetëm ratifikimi mund të jep legjitimitet një marrëveshje. Gjitha këto, unë isha më shumë si përpjekje, si matje të opinionit publik, si prodhim të temave, debateve, se sa që mund të ketë diçka shumë serioze në proces. Mirë, cilat do të jenë veprimet konkrete të LDK-s në ditën vjem, sa i takon këtij legjitimimit që po e referuani, natyrisht janë zgjedhjet. Para se të shkojmë zgjedhje, fillimisht kjo qeveri duhet rrëzu përmes votbesimit të kuvendit ose përmes një marrëveshje që partnerët e koalicionit aktual mund të bëjnë për të shkuar në zgjedhje. Cili është plani i LDK-s? Tash keni marrë një mbledhje gjatë kryesie ditë kalume, kemi pas një qëndrim zyrtar të LDK-s për asaj mbledhje, edhe deklarime sporadike të protagonistëve të mbledhjes që shpejt do të kemi një emocion, që është një retorik e njohur opozitare në fakt, në terma konkret, çfarë do bëni ditën vjem? Gjithsesi, siç është opinioni ynë publik, po edhe qytetari njoftuar, ne kemi filluar me hartimin e platformës zgjedhore dhe platformës për dialogun me Serbinë, pas legitimitetit këtyre zgjedhjeve që ne po i presim e që do të ndodhin me siguri, sepse është interes i përgjithshëm i joni që nesër të ndrohet edhe të bie qeveria. Sa më larg që të shtyhet kjo, ne shkojmë drejt një humnere edhe sa i takon bankrotimit buxhetit të Republikës Kosovës që tërheqin vërejtjen edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Evropiane dhe Banka Botërore në fakt. Dhe sigurisht që ne edhe në konsultim me strukturat tona, sepse kemi filluar aktivitetin e vizitave në përdeg, në për gjitha degët e lidhjes demokratike, kërkesat jo vetëm të antarësisë së LDK-s, por si kërkesat qytetare janë që ne të punojmë më me intensitet për rrëzimin e kësaj qeverie dhe e shohim mocionin si variantin e fundit. Kur do të ngritet? Unë besoj që do të ngritet shpejt. Tash nuk mund të them, po me përgjegjësi them që brenda javës tashme do të fillojnë bisedimet me partnerët edhe brenda qeverisë, sepse ka edhe brenda zhgënjime dhe pakënaqësi me këtë mënyrë të qeverisë. Do ka komunikuar LDK-ja me disa me një LDK-ja është e hapur dhe njërin prej partnerëve. Komunikon me të gjithë, komunikon edhe me opozitën, edhe me pozitën, sepse dialogu është edhe filozofi politike, kështu e trashëguar edhe nga presidenti historik Dr. Ibrahim Rugova, dhe besoj që ne jemi në shtratin tonë politik. Tashmë po rritet gjithnjë më shumë bindja edhe nga ata që janë në pushtet, që
nuk mund të shkohet më me këtë status quo, sepse nuk qeveris askush me pakicë. Me pakicë numër. Si LDK, a jeni të sigurt, a keni komunikuar me ndonjërin, nuk po kërkoj emrin e saktë se kush është ai, ndonjërin prej partnerëve të koalicionit, që është i gatshëm t'ju jap votën për të ngritur mocionin, pastaj për të përzuar qeverinë me votë besim? Unë personalisht nuk kom komunikuar, po informacionet janë që LDK-ja është në komunikim të vazhdueshëm edhe në komunikim të përditshëm, edhe jam i sigurt që brenda asoj strukture ka edhe forca që ja duan të mirën këtij shteti, jo vetëm duke qenë në karrige, po edhe atëherë kur kërkohet ndonjë sakrificë për ndryshime, sepse rënja e qeverisë nuk mund të konsiderohet diçka tragjike, përpos një ndryshim esencial për të ardhmen tonë të përbashkët, për të ardhmen e fëmijëve tonë dhe të nipave dhe mbesave tonë. Po e bëjmë një shkputje shkurtë reklamash, zoti Sfarça, kthehemi pjesën e dytë të emisionit, vazhdojmë bisedën për zgjedhjet dhe partnerët e mundshëm të koalicionit të ardhshëm të LDK-s. Regjia, shkojmë në një blok të shkurtë reklamash. Jemi rikthyer në studio të nderuar shikues, vazhdojmë bisedën me zoti Muharrem Sfarçën, anëtarin e kryesisë së LDK-s, kryetarin e degës në Ferizaj, ish kryetarin e komunës. Pra, zoti Sfarça, ju referuam zgjedhjeve, kërkesës gjithnjë më të rritur të antarësisë së LDK-s, komunikimit që LDK ka me dikë nga partnerët e koalicionit, sa i takon mbështetjes që ka kërkuar nga ta për të rrëzuar këtë qeveri, për të ngritur mocionin natyrisht. Më intereson di, natyrisht do sondazhet e fundit konfirmojnë pozitën e liderit LDK-s nëse zgjedhjet do mbashin ofër. Kush janë vijat e kuqe të lidhjes demokratike të Kosovës për qeverisjen e ardhshme? Shohim një, si thua, flirt gjithnjë më të madh të LDK-s dhe të lëvizjes vetëvendosje në fakt që janë dy parti kryesore opozitare. Dhe shohim, si thuash, një sistem segmenteve të LDK-s që të mos qeveriset me Partinë Demokratike të Kosovës. A ka vendime në kryesinë e LDK-s se më kënë nuk do të qeverisni dhe nuk do të bënin koalicion të ardhmen? Kështu vijat e kuqe sa i takon bashkëqeverisjes eventuale, Lidha Demokratike të pas parasysh qeveriset e kaluara, ku ka qenë edhe vetë kështu pjesë, nuk i ka vendosur askujt, por i kanë vendosur partnerët tonë vijat e kuqe që s'mund qeverisin me neve për shkak gabimeve të tyre gjatë qeverisjes tonë, për shkak tradhtisë që është bërë qeverisjes së kaluar, dhe këta janë partnerët e PDK-s. Me këta, në asnjë mënyrë, Lidha Demokratike nuk do të bashkëqeveris për asnjë çmim, për shkak se është edhe kërkesë qytetare që më në fund bloku i krijuar nga PDK, vetëvendosje, nisma e tjera, më në fund... nisma, pani. Pani, jashtu quajtur, do më thonë që të shkojnë në shtëpi. Vetëvendosje nuk futet kur me ta. Jo, të shkojnë në shtëpi, edhe t'i hap rrugë një qeverisje të mirëfillt, e cila do të merret me funksionalizimin e shtetit, me funksionalitetin e ligjeve, me zhvillimin e demokracisë, me zhvillimin ekonomik të Kosovës, që të heqë dorë nga agjendat personale, individuale, të politikave populiste, të torturave që bëhen, për shembull, për opinionin qytetar, me deklarata pompoze e tjera, por që të qeveriset në mënyrë të qetë, edhe që të hapen shtigje dhe perspektiva edhe integruese edhe zhvillimore për Kosovën, sepse këto janë... A mund qeverisë LDK me lëvizjen vetëvendosje, zoti Sfarça? Edhe në rrethonat kur kemi pa që keni pas, si thuash, një armiqësi goxha të madhe me politike me lëvizjen vetëvendosje që, si thuash, ka arrit edhe në kulminacionin kur është sulmuar shtëpia e liderit LDK-s atë botë kryeministrit të Kosovës, zoti Mustafa, qoftë Prishtinë, qoftë në vendlinjen e tij në Prapashticë. Ne mendojmë që do të fitojmë zgjedhjet vetë. Kjo rritje që po tregon edhe trendi i rritjes së LDK-s në tërë Kosovën po e krijon frymën
fituse dhe fryma fitores do të shtrihet tonë në Bankë Kosovës. Megjithatë, me dikët do çeverisni zoti Sfarça. Gjithsesi, dhe ne pas hartimit të platformës qeverise do të gjejmë elemente të bashkëpunimit me partnerët me të cilët mund qeverisin bashkë. Jo tash po e shehni disa parti edhe kanë ndryshuar mënyrën e sjelljes edhe në opinionin publik, po edhe në opinionin qytetar. Disa që kanë qenë parti ekstreme të rezistencës, për shembull tash siç ka qenë lëvizja vetëvendosje, në një mënyrë janë pak më të butë. Mirë po, ne megjithatë kemi disa pengesa të cilat do të shihen më vonë se sot do të jenë të riparueshme. Se me kënd qeverisë lidhja demokratike është e drejtë ekskluzive e marrjes së vendimit nga Këshilli i Përgjithshëm i Lidhjes Demokratike. Mirë po, është herët që ne të bëjmë politika përjashtuese, sado që e kem kështu trendin e rritjes së LDK-s. Esenca kryesore është që Lidhja Demokratike tash e 11 vjet, domethënë nuk ka qenë në këtë gjendje që dele para sipas sondazheve që ka, domethënë për herë të parë në këtë rast është, edhe jam shumë i sigurt që këtë do ta materializojmë, do të punojmë që kjo rritje, që këtë trend i rritjes të vazhdoj, në mënyrë që të mos bëhet i diskutueshëm asnjë çështje për qeverisjen e të ardhmen. Ka një trend të rritjes të LDK-s, natyrisht s'paku kështu raportojnë të gjeturat nga sondazhet zoti Sfarça, për LDK-ja është futur në një proces zgjedhjeve të brendshme. Po ashtu kemi pa që nga fillimi i vitit atëherë kur nga dobësimi i shëndetit lideri juaj zoti Mustafa u detyrua të ikte për kurim në Gjermani, pastaj u kthye në një gjendje e jo të plot kooperuar, domethënë ende ka restriksione në kuptimin e lëvizjes të prezantimit të shohim që është kthy fatmirësisht në aktivitetet e partisë, por i ka munguar LDK-s, ka lënë një vakum atje dhe ju jeni në procesin e rregull të zgjedhjeve brenda partisë, natyrisht pritet garë. Dhe disa prej figurave prominente të LDK-s tashmë veç kanë shpaqur direkt ose indirekt ambicjet për të drejtu partinë. Spaku nga taburi i kundërshtarëve të përbetuar të LDK-s në politikë, si thua, shohim një pritje, një gatishmëri që në LDK të ketë një përthyerje të re, që natyrisht do t'i lëndonte këtë pozitën e liderit partisë. Në asnjë strukturë dhe në asnjë nga mbledhjet që kemi pas nuk është diskutuar për çështjet procesit zgjedhor. Viti zgjedhor për Lidhjen Demokratike është viti 2019 dhe brenda strukturave tona është shumë e rëndësishme që të bisedohet për fatin e Kosovës dhe për zgjedhjet në Kosovë, për zgjidhjen që do t'i bëhet kësaj nyjes që ekziston sot në pushtetin e Republikës së Kosovës. Për neve më e rëndësishëm është ky fat i të ardhmës tonë se sa zgjedhjet në LDK. Shfaqja e kandidaturave unë konsideroj si një të drejtë demokratike, sado që mund të jetë e hershme, dhe jam shumë i sigurt që Lidhja Demokratike, po atëherë që gjitha dyshimet, gjitha atyre që mendojnë që nuk do të ketë asnjë përthyrje dhe asnjë ndarje, sado që oponentët tonë politik me shumë dëshirë presin diçka të tillë, por përvojat që ka pas Lidhja Demokratike me këtë ndarje, mendoj që e kanë mësuar shumë që të jetë shumë vigjilente ndaj këtyre proceseve dhe s'ka asnjë shqetësim në këtë çështje. Megjithatë, zoti Sfarça, kishim një kandidat për kryeministër nga radhët e LDK-s zgjedhjet e kaluara, që ishte zotri Huti, dhe nuk ishte zoti Mustafa natyrisht, e sekretari i partisë, po ashtu ish kryeministër, sepse po garante si një kryeministër në detyrë në kohën kur ne vetë shkuam zgjedhje, dhe LDK-ja si rroll herë ose për të parën herë u rendit si partia e tretë politike në Kosovë, me zotin Huti kandidat për kryeministër. Dua të them që megjithatë ka shumë rëndësi se kush do të jetë lideri në fakt, kush do t'i prija asaj liste, cili do të jetë ekipi. Shohim një gjenerat gjithmonë më dominante të re në Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe një fërkim, si thua, me këtë pjesën seniore, me këtë pjesën e LDK-s tradicionale.
Ne kemi kështu liderin tonë të Lidhjes Demokratike, jam i kënaqur dhe i lumtur që po i kthehet gjithnjë më shumë kështu udhëheqjes Lidhjes Demokratike në mënyrë permanente, në konsultimet e tij të përditshme me gjithë nënkryetarin e kuvendit, shefin e grupit parlamentar, paraprakisht edhe sekretarin, si edhe me anëtarët e kryesisë është në nivelin e duhur dhe mendoj që gjitha këto janë më shumë prodhim i mediave dhe spekulime të oponentëve politikë se sa që është ndonjë ngjarje që prodhohet nga Lidhja Demokratike. Megjithatë, nuk mund të themi që do të kandidoj për kryeministër zoti Mustafa në kohën kur e nxjerrë zotin Hoti kandidat për kryeministër dhe ishte në top formë me shëndet. Nxjerrja e zotit Hoti për kandidat për kryeministër ka qenë një vendim konsensual i Lidhjes Demokratike, i kryesisë së Lidhjes Demokratike, me miratimin paraprak të vetë liderit të Lidhjes Demokratike, akademik Isa Mustafës, dhe me përkrahin e gjithë neve pas një zë kundër, pas një kundërshtim, edhe pas një ambicje nga të tjerët për të qenë kandidat. Edhe mendoj që kjo praktik edhe në të ardhmen do të funksionojë në këtë mënyrë, pa përjashtuar ambicjet legjitime të njerëzve që dëshirojnë të jenë. Mirë po, unë besoj që Lidhja Demokratike shquhet për menaxhimin e ambicjeve, qoftë edhe të atyre që mund të kenë shpesh herë ambicie iracionale. Për shembull tash unë kujtoj një intervistë të Ekrem Kryeziu thotë në pyetjen që i kanë bërë kolegë tuaj se a do të jeni kandidat për kryetar, thotë unë mendoj që Lidhja Demokratike nuk ka ardhur në atë gjendje thotë sot jem unë kryetar. Edhe besoj që gjenden zëra edhe të tillë. Kjo nuk do të thotë që i mohohet dikujt drejta, po unë edhe në degën e Ferizajt, për shembull, ka njerëz ndoshta që ndrojnë me qenë kryeministra, kjo nuk është nuk paraqet ndonjë problem. Por gjithçka në kohën e duhur. Këto janë rregullat të cilat janë edhe të pashkruara, po që i ka vendosur Lidhja Demokratike edhe si standard, edhe besoj që ka një gatishmëri absolute që secili në vendin e vet ta jep kontributin nga i cili kërkohet edhe konform votës që ka dhe mandatit që ka, në mënyrë që proceset shkojnë deri në fund. Kemi pa eksponent të Lidhjes Demokratike, përfaqësues kuvend, pra deputet të LDK-s, shumë zëshëm që kërkojnë përjashtimin e Teuta Rrogovës, bijës së presidentit Rrogova, themeluesit LDK-s, drejtuesit historik në fakt të LDK-s, përjashtimin nga LDK-ja, nga grupi parlamentar, rezultati i flirtit që ajo po bën me pushtetin ta zëm. E them me shkas për të evidentuar çarjet dhe përthyerjet brenda LDK-s zoti Sfarça, sepse ky nuk besoj që është qendrimi zyrtar i LDK-s apo jo. Jo, kjo është diçka e njohur dhe besoj që tek i fundit asaj edhe mund t'i lejohet deri në një nivel, por ajo sikurse gjithë ne e din që ka ardhur me votën e Lidhjes Demokratike aty dhe besoj që në një moment caktuar edhe ajo vetë do t'i përfaqësojë këto interesa dhe do të sillet konform përfaqësimit që ka marrë dhe besimit qytetar. A ka dallime brenda LDK-s një përthyerje gjeneratash zoti Sfarça? Lidhja Demokratike kemi pa një debat me zotit Haziri dhe zonës Osmanit, azëm sa i takon idesë së korrigjimit kufive që në fakt degeneroi goxhashëm në kuptimin e fyerjes që zoni Osmani bëri zotit Haziri pastaj. Unë besoj që edhe këto do të më shikoj kështu brenda kornizave të zhvillimit mendimit demokratik brenda partisë, që shpesh herë në parti tjera kështu mungon edhe kjo e dallon Lidhjen Demokratike kështu nga të tjerët. Ndërka që i takon gjeneratave, unë mendoj që Lidhja Demokratike është në një mënyrë si familja, i kem gjitha gjeneratat aty dhe të gjitha integrohen edhe korrespondojnë njëri me tjetrin. Unë besoj që politika e Lidhjes Demokratike nuk është politikë përjashtuese, as kërcënuese, për mos me thonë as shantazhuese. Unë besoj që secili ka vend brenda hapësirës në të cilën vepron, edhe ne do të punojmë që secili të ketë gjithnjë më shumë hapësirë, sepse vetëm kështu ne mund të ecim përpara. Natyrisht jeni eksponent i rëndësishëm i lartë i LDK-s, keni drejtuar komunën e Ferizajt, drejtoni degën e LDK-s në Ferizaj, dikë do të mbështesni. Natyrisht
për të parin e LDK-s, zoti Sfarça, kemi pas spaku një njeri deri sot që ka thënë hapur sado që me insistimin tim zoti Aziri veç se ka pranuar që do të jetë në garë për të parin e LDK-s, kë do të mbështesni. Sepse tash pres një përgjigje do të shojmë ka kohë e tjerë, por jeni di që edhe në kuadër të degës e LDK-s në Ferizaj, përmbani takime të rregullta në forumet të degës atje, jeni në proces. Edhe brenda degës, siç janë në komunikim të vazhdueshëm me gjitha degën Kosovë, ju dikë do të mbështesni zoti Sfarça, dhe kush është i preferuar juaj për të parën e LDK-s? Dega e Lidhjes Demokratike e Ferizajt i ka 26 përfaqësues në kuvendin e Lidhjes Demokratike dhe jam shumë i sigurt që brenda demokracisë se cili do të votoj sipas edhe perceptimeve, po edhe unifikimit që mund të krijohet për kandidatin i cili do të kandidojë, që mund të jetë më i miri në raport me kundër kandidatët. Tash, unë them me përgjegjësi që ne në zgjedhjet e kaluara e kemi përkrah fituesin, domethënë kemi përkrah liderin e Lidhjes Demokratike, akademik Isa Mustafën, edhe kësaj radhe kemi përkrah fituesin. Jo, shumë i sigurt. A do të kontriboni? A do të kontriboni në unifikimin e qëndrimit për cilin do që kandidoj? Do të kandidoj për mandatin e ardhshëm. Jam i sigurt që... Me qëta do të ketë garë, sepse do të Aziri ju nuk do të merrni ndonjë përgjigje që ne sot, për shembull, se unë përfaqësoj vetëm një për shembull një votimin, edhe ju sot nuk mund të bisedojmë për këtë çështje, cilat janë shumë të hershme, por mojnë e vitit arshëm, sipas statutit të LDK-s, LDK do të ketë një kryetar të ri, zoti Sfarça. Dega LDK-s nuk ka as preferencat e veta, po as nuk ka rezerva ndaj kandidaturave. Brenda konsenzusit do të ndërtohet edhe qëndrimi unik për procesin zgjedhor, por nuk është atë arsyeshme që tash kaq herët të bisedohet për këtë çështje. Mirë, një pyetje të fundit natyrisht mbeta bërë të pyes se si po qeveriset Ferizaj në administrimin e Partisë Demokratike. Keni qenë kryetar, keni dorëzuar si thua stafetën tek pasorësi juaj nga radhët e PDK-s, zoti Aliu. Si po qeveriset Ferizaj? Ferizaj po qeveriset si është më keq, duke mos respektuar asnjërin nga dokumentet e aprovuara në kuvendin e komunës, siç janë buxheti, siç janë plani zhvillimor komunal, si dokumenti më i rëndësishëm pas statutit të komunës, që ndërlidhet edhe me mosbatimin e projekteve, deformimin e tyre, dislokimin e projekteve transeshme me rëndësi strategjike zhvillimore për komunën e Ferizajt, siç është spitali i qytetit, siç është fillimi i gërmimeve nën Hekurudh në emër të një bashkimi të qytetit i cili përfundimisht do ta ndojë qytetin edhe zonën urbane për 100 vitet e ardhshme. E keqja më e madhe është që pjesë të këtij procesi bëhen edhe kryeministri, edhe kryeparlamentari, edhe gjithë tjerë që aty ku nuk zbatohet plani zhvillimor, ata vinë edhe prej shirika për inaugurim punimeve, që realisht nuk është një pasqyrë e mirë, po ashtu me disa projekte goditen drejt për drejt veprimtaritë biznesore përgjatë këtij segmentit të bashkimit të qytetit, ndërkaq që nuk bën studime paraprake të fizibilitetit që japin arsyeshmërinë e investimeve në ato projekte. Flitet shumë për borxhe, për shembull në emër të kontratave që i kemi bërë ne si komunë për projekte 2 edhe 3 vjeçare, e që i kemi bërë publike, sepse kanë qenë projekte që kanë vazhdu, ndërkaq që në të njëjtën kohë lidhen marrëdhënie kontraktuale me operator ekonomik për rreth 15 miliard treja për vitet e ardhshme, që në një mënyrë nënkupton rritjen e borxheve nëse këtu quhen borxhe. Prandaj ka një zhgënjim
një zhgënjem të arsyeshëm, mund të them, edhe një mungesë të komunikimit me qytetarë. Qytetarët janë të përjashtuar nga vendimarrja, sepse nuk organizohen debate publike, as debate me biznese, por më shumë merren me vendime të imponuara, në një mënyrë tregohet një farë urrëtie patologjike ndaj paraarzëve, pa marrë parasysh se kush ka qenë, sepse nuk kam qenë veç unë, por ka pas edhe nga vetë partia e tyre, për shembull. Në një mënyrë është një kopje e zbehtë e panit që është në nivel të Kosovës. Do të juftojmë një anë studio që të bisedojmë ekstra vetëm për komunën, po kur kemi edhe kryetarin e komunës studio, zoti Sfarça. Në fakt sonte motivi ishte LDK-ja, nuk ishte qyteti Ferizajt, por me që ju shohim tek reagoni si opozita atje ndjeva nevojë për qoftë edhe për shikuesit nga komuna që të japim një qëndrim tuaj. Faleminderit që ishit politikë në Tribuna Channel sonte, zoti Sfarça. Ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, do të shihemi nesër në 20:45 natyrisht me debatin e javës në politikë. Kisha në studio zotin Muharrem Sfarça, antarin e kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, kryetarin e degës së LDK-s në Ferizaj, ish kryetarin e komunës, biseduam për zhvillimin politike në vend, për qëndrimin e LDK-s karshi koalicionit qeverisës, për mocionin dhe për mundësinë e zgjedhjeve. Dëgjuam se kush janë vijat e kuqe të LDK-s dhe me kë LDK planifikon të qeverisë. Do shihemi nesër deri në 20:45 ju lë me programacionin e Tribuna Channel. Mirupafshim.